Në parë gjithmonë klinisë me thënë e pa thënë, se çka së shtonë, unë pëlqej kjo mas shumë të ëllë limani, po përgadit një album të ri. E din që dimre nuk kalon pa... Po përgadit është me vujt, shto të dimre. Nuk kalon pa këngë të vujt, se kështu që asë dimre jo, kështu që me nëzipo përrejse. Tirojme ma shumë të ikzohet Eli. Po, se e dim se sa shumë nga në Yll Limani, po Yll Limani është vërtit që po përgatit diçka, po aludohet për një album, për shkak se i kemi pa në YouTube që gjitha këngët e Yll Limani tashmë e kanë marrë këtë thumbnail që e kemi ndalje, 27-12, edhe postim edhe fotografia në profil, gjyra kuqësi edhe të rëdheqë, i kafshi krejt fotot e Instagramit, do me thane ka postu vetëm këtë 27-12, po ashtu fotografi në profil edhe nuk ka tregu se çka po vjen pas kësaj fotografie, po ajo që po aludohet është një... Që me 27-12 ka me i qitë, 24, ka me përgjë një album, po nuk është që është konfirmu në për Yll Limani, që a do tjetë një album, apo do tjetë ndonje si festival që po e bojnë, a çka do të ketë me këtë thumbnail, por ajo që po aludohet më shumë të është një album edhe është përkra dhe nga tjertë yjet të muzikës që i kemi në Kosovë, që e kanë publiku putë njëjtën fotografi edhe i kanë e kanë bota Yll Limanin me këtë fotografi edhe çka do të vinë. Shumica besoj nga estrada e din, por ne akoma nuk e dim dhe po presim për një album të ardhshëm të Yll Limanit. Patjetër, si çdo dimër. Po, e dim që edhe albumi para prak i yllit kështu diçka ka paralajmëruar me një verë, kështu diçka dhe disa smajla të qartë të mi panuar. Ja, ty të ndjek. Edhe kemi më shumë. Në sfond është një prej këngëve të albumit të kaluar që ka publikuar po në të njëjtën kohë pothuajse. Nuk e di kush nuk e ndëgjon yllin. Kisha dashur të tregu kush nuk e ndëgjon. Çka nuk e ndëgjon ti? Dashuraj të këndukash, kur ti mundesh pa tyja, mundesh pa mua. Kjo këngë Marigonës. Kjo gjakon gjethel.